Se po shikoj njërin këtu që qesh. Po shikoj njërin këtu që qesh. Po bute. Po bute. Ju lutem, zotrin deputet, ju lutem. Tani po them edhe një herë tjetër. Ju lutem mos provokoni tension. Po të them edhe një herë tjetër. Ju lutem. Po të them edhe një herë tjetër. Ju lutem rani qetësin. Po të them edhe një herë tjetër. E ke filluar me këta të tut. Nuk e lën njëri pa përfolur nga këta të tut tu. Nga rreshti i parë deri tek i fundit. S'ke lën njëri pa e damkosur ti vet. Ti vet. Do vish ta provosh në gjykat. Do vish ta provosh në gjykat këtë. O Sali. Sali, mos bëj si qenë, Bolë tani, mos bëj si qenë. Lutem, do detyrojmë të bëj pushim. Ulu aty. Mi dakord. Ulu aty. Zoti Braçe, lutem. Ulu marë. Zoti Berisha, ju lutem. Mira tere, 5 minuta përshim. Dijon, qeni madhë, dijon.